Përpunimi i qumshit na mbetet pak zbuluar. Këtu kapacitetet nuk do të mbulojnë plotësisht nevojat. E deri tashme të Ministrisë Industrisë Lehtë dhe Ushqimore, që nuk janë realizuar. Keni investime ju? 85. 85? Kemi pak investime. Pse keni pak? Po, kanë munguar në këtë kosho ku e mber mundësit për të në furnizuar të pakën me lëndën e parë për të mbajtur industria e letë. Si, investime... si ka munguar në lëndën e parë? Përsa i takon importit e kisha unë fjallën. E përsa i takon importit, përsa i takon investimeve të neve i realizuam ato që kishim në 84, të shi e ci mirë, nuk kemi nëjë problem në... Ato që kemi parashikuar, të shkurtuar. Po të 5 vjeqarit, do të mbetin ashtu me kota, 300.000 dolaro në 58. 88 300.000 dolaro në 39 300.000 dolaro në 20. Si do bëhet një punë kështu? Në vitet 80 ekonomia e Shqipërisë u rrënua deri në atë pikë sa popullsisë u racionua dhe ushqimi. Por cilat ishin shkaqet e kësaj fatkeqësie ekonomike të Shqipërisë? Kishim të bëjmë me një keq menaxhim të financave publike apo me një dështim të sistemit? Kjo do të jetë tema e emisionit të sotëm, ku do analizohet fillimisht periudha nga vitet 40 deri në vitet 80, se si funksiononte ekonomia e Shqipërisë për të nisur më pas në analizën se çfarë ndodhi në vitet 80. Në vitet 80, Shqipëria vuajti një krizë të thellë ekonomike. Mungesë të lartë për produktet bazë ushqimore, rradhë të mëdha për dyqane, uri, njësoj si në krizat e bukës së viteve 30. Në këto vite u kuptua se sistemi ekonomik e politik i propaganduar si sukses nuk po funksiononte. Shqipëria, ashtu si vendet e tjera që kishin aplikuar sistemin ekonomisë së centralizuar, kishte dështuar që të siguronte për popullsinë e saj mirëqenien e kërkuar. Ashtu si Bashkimi Sovjetik, Shqipëria ishte investuar në industrinë e rëndë dhe sidomos atë ushtarake, duke dhënë më pak rëndësi industrisë së lehtë. Ndryshe nga sa kishte ndodhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në vendet e tjera perëndimore. Katër dekada pas përfundimit të luftës së dytë botërore, sistemi i ekonomisë së tregut e kishte fituar garën me sistemin e ekonomisë së centralizuar, pasi kishte arritur të prodhonte një mënyrë më të mirë të jetuarit për popullatën. Por kriza e thellë që ndodhi në Shqipërinë atyre viteve, nuk ishte rrjedhur vetëm me dështimin të modelit ekonomik, por e një serie komplekse faktorësh. Banorët e Tiranës duar trokin general kolonel Enver Hoxhën, komandant i përgjithshëm. Në përfundim të luftës së dytë botërore, Shqipëria ndërmori një kthesë të fortë të ekonomisë, duke aplikuar një model të ngjashëm me Bashkimin Sovjetik. Të gjitha ndërmarrjet private u shtetëzuan përmes një procesi të shpejtë dhe agresiv. Brenda pak vitesh nga përfundimi i luftës, e vetmja pasuri private që kishin shqiptarët ishin rrobat e trupit, mobiljet e shtëpisë dhe ndoshta një biçikletë. Të gjitha të tjera ishin ose në përdorim, ose pasurie për bashkët e shoqërisë, që nënkupton shteti. Në funksionimin e sistemit ekonomik, Shqipëria ndihmua fillimisht nga Jugoslavia, si pjesë një paketë ndihme ndërkombëtare për të ndihmuar vendet e prekura nga lufta. Kjo ndihmë nënkuptonte teknologji për zhvillimin e ndërmarrjeve, ushqime për popullatën dhe kredi financiare për investime apo plotësime të deficitit tregtar. Para flamuri partizan, në rrugën e ndritur socializmin dhe të paqes, unë ulleheq aci Joni Shtrojtë, mësusi lavdishmi Joni, Josip Visarionovic Stalin.
prisha marrëdhënieve mes Bashkimit Sovjetik dhe Jugosllavisë në vitin 1948 I ndryshon dinamikën dhe Shqipërisë. Shqipëria nga një vend satelit I Jugosllavisë arrin të siguroj kontaktin dhe mbështetjen direkte të qendrës së drejtuar nga Stalini. Në këtë mënyrë ndihma ekonomike e munguar nga Jugosllavia zëvendësohet nga një ndihmë re ekonomike nga Bashkimi Sovjetik. Fillimi I viteve 50 e gjen Shqipërinë me një ambicie të fortë për kohën. Shtënërimi I vendit nga një vend bujqësor I prapambetur në një vend bujqësor industrial. Planet 5-vjeçare pasuese vendosin theksin në krijimin e një industrie moderne me qëllim që vendi të mos kishte ekonomi të bazuar vetëm te bujqësia, por në dy degë, pra në bujqësi dhe industri. Realizimi I projekteve të rëndësishme industriale në minjera, hidrocentrale e fabrika të shumta në mbar vendin krijojnë idenë se modeli ekonomik që po aplikoi në Shqipëri ishte një model I suksesshëm. Një zhvillim I mëtejshëm I forcave prolluese të vendit për të shpejtuar ndërtimin e plot të bazës materialo-teknike të socializmit. Kjo të arrihet duke vazhduar industrializimin socialist të vendit dhe duke rritur prodhimin industrial nëpërmjet përdorimit më të plot të aftësive prolluese në shfrytëzim dhe ndërtimit të veprave të reja, duke përqendruar forcat për një zhvillim më të shpejtë të prodhimit bujqësor, sidomos të prodhimit të drithrave në radhë parë, nëpërmjet intensifikimit të mëtejshëm të bujqësisë, mbi bazën e rritjes prodhimit shoqëror, të ngrihet mirëqenia materiale dhe niveli kultural I popullit dhe të shtohet fuqia mbrojtëse e atëllë. Shqipëria dhe Bashkimi Sovjetik bashkëpunuan për rreth 12 vit. 5 vitet e para të bashkëpunimit mes dy vendeve, kohë kur ishte gjallë dhe Stalini, do të karakterizoheshin nga përfitimet e dyanshme. Shqipëria përfitoi një aleat të fuqishëm ideologjik, ekonomik e ushtarak. Në periudhën 1948-1960, vlerësohet se vlera ndihmave arrinte në rreth 200 milion dollar. Por ne Stalini nuk ka vdekur. Nuk mund të vdesë sikur. Ai rron dhe do të rrojë në shekuj. Pas vdekjes së Stalinit pasues është Nikita Hrushov, I cili do të ndërmerrte ndryshimet e mëngjeshme, mes të cilave edhe në kauzën komuniste dhe sa I përket Shqipërisë. Një zhvillim që sinjalizoi ndryshimin e qëndrimit të Bashkimit Sovjetik kundrejt Shqipërisë, ishte reduktimi I ndihmës që nisi në vitin 1954, një vit pas ndarjes nga jeta të Stalinit. Në këtë periudhë Shqipëria përjetoi një krizë të vërtetë ekonomike, ngjarje që vuri në pikpyetje të thellë burimin e suksesit të modelit të zhvillimit të vendit. Zhvillimi I ekonomisë varej në pjesën më të madhe të saj nga injektimi në ekonominë e vendit të ndihmës nga jashtë, në këtë rast nga Bashkimi Sovjetik. Të mbledhur në datën 5 të këtij muaji me qëllim që të shqyrtohet propozimi mbi denoncimin e traktatit Varshavës dhe shlirimin e Republikës Popullore të Shqipëris nga çdo detyrim që rrjet prej këtij traktati. Tensionimi I marrëdhënieve politike dhe ekonomike të Shqipëris me Bashkimin Sovjetik reflektohet nga një afrim I Shqipëris me një aleat tjetër të fuqishëm, Kinën. E në fakt pas daljes së Shqipëris nga aleansa ushtarake, traktati I Varshavës në vitin 1961, Shqipëria bën planin e radhës ekonomik të bazuar të ndihma financiare dhe teknike e Kinës. Ndihma sovjetike u zëvendësua plotësisht nga jo kineze. Miqësia midis popujve tan rrymzoi dhe rriti më tej entuziazmin e punonjësve të uzinës të traktorëve të Lojanit në përgatitjen e traktorëve Dongfanghong për Shqipërinë. Aleansa me Kinën I dha mundësi vendi që të riorganizojë në fushën ekonomike dhe sociale. Politika njëjtë e ndjekur nga të dy partitë komuniste dhe ideologjia ishin baza e organizimit të pushtetit dhe qeverisë, të cilat quan në krijimin e një aleance të pasakont, e cila zgjati për 17 vite. Por ndërsa Shqipëria njohu një nga periudhat e zhvillimit më të madh ekonomik që ishte njohur fal kësaj aleance, nga ana tjetër nisi të përgatitet për një përsëritje të skenarit të mëparshëm të prishjes me Bashkimin Sovjetik. Duke paraprirë mundësisë së një krize tjetër nëse prisheshin marrëdhëniet dhe me Kinën, sikurse kishte ndodhur me Jugosllavinë dhe Bashkimin Sovjetik,
Shqipëria nisë të bëjë përgatitje për të kaluar në autarki të plotë, pra në një model ekonomik, ku vendi të mbaje me burimet e brendshme. Autoritetet publike zgjedhin të japin një mesazh ndryshe Republikë, se ekonomia shqiptare por performonte mirë. Ndërkohë në terren situata ishte krejtësisht ndryshe. Megjithatë, sot do të sillim diskutimet që bën në byro në fillimin e viteve 80 lidhur me gjendjen ekonomike të Shqipërisë, ku për herë të parë zyrtarët e kohës pranojnë dështimin e modelit ekonomik. Gradualisht Shqipëria nisë të marrë gjithnjë më pak ndihmë nga jashtë, duke u bazuar në burimet e brendshme, ndërsa nga ana tjetër, kultivoi në publik nevoja për principin e vetëpërmbajtjes e të kursimit. Ky synim i Shqipërisë do të konkretizohet edhe në Kushtetutën e vitit 1976, ku përcaktohet ndalimi i ndihmës së huaj, kredive dhe do të përcaktohet se ekonomia shqiptare do të bazohet tërësisht në burimet e brendshme. Në periudhën 1980-1990, ekonomia shqiptare ndryshoi kurs. Ajo u kthye nga një ekonomi që bazoi në ndihmat nga jashtë, në një ekonomi që mbaj me forcat e veta, të paktën zyrtarisht. Në këtë periudhë masa që ndërmorën ishin drastika e sa përfunduan deri në racionimin e ushqimit. Zyrtarisht Shqipëria ishte vend me borx me nivel zero. Madje kjo ishte e saksionuar dhe në kushtetut. Neni 28 i kësaj kushtetute detyronte Shqipërinë që të punonte për arritjen e qëllimit të vetmjaftueshmërisë, pa ndihmë nga jashtë dhe vetëm përmes shkëmbimit mall me mall. Për disa raporte më të mira midis industrisë lehtë dhe industrive të tjera, e kemi kuptuar në atë mënyrë që të plotësojmë disa probleme të kësaj dege, duke mbajtur parasysh gjendjen shumë të pambetur, sidomos të industrisë ushqimore. Po dalin disa probleme që ndoshta duhet punojnë më mirë, edhe shoqja vita më shumë për të vënë sa më shpejt në rrugën e tyre. Ne durës vinë nga gjithë Shqipëria, mallat ndryshme edhe për eksport. Mirë po amballazhimi që u bëjmë tani në del me shumë skarcitete, ka edhe humje, edhe detyrohen edhe nga rrethet marrë mi bëjnë një përpunim të dytë, sepse edhe kavanozat, domates, të salës domateve, të këtyre mallnave të tjera bujësore, nuk mbyllen mirë, nuk ka hermeticitet. Edhe pasaj firmat e jashme nuk i marrin, ndërzim. Qëfar ka vituar? Unë them që ndoshta ma mirë. Qëfar ka vituar? Po, këto shokojnë verë do të futen ma mirë në prodhimin edhe të kavanozave me cilësi ma të mirë. Këto i prodhojmë edhe një në Kavaj, edhe në Korçë, edhe në Tiranë. Po nosha duhet kaluar në ambalazhimin edhe me këto kutit prej të neqe. Rritin edhe cilësin, e ruajnë edhe ma mirë malin. Urdosh? Ka mundësi të kalojnë? Po, po më base duhet shpejtuar ajo, se kemi humje 68.000 dolar, kemi patur humje vetëm vitin e kaluar. Ministria Bujqësisë të marrë masa për të siguruar industrinë ushqimore, jo vetëm sasitë e planifikuara të lëndëve të para, por edhe përmbajtjen e duhur të përbërësve të dobishëm. Po në ushtri shokën verë, në ushtri ka vetëm një ngjyrë dhe nuk mund të nxjerrim ushtrinë me shumë ngjyra, atje mund të ketë pikon prëllu për përpollatën, po. Jo, marmelatë ose... Jo, nga to kanë, marmelatë e këto... Jo, jo, për populatën. Dhe mën ka tekstile, mund ketë tekstile dhe shlo është, depot janë plët me tekstile, po janë për populatën, kurse ushtëria ka ato... Ka tekstile të kitë. Ka dhe robave ti. Robat e këpucët. Po, se neve të është i shoko e dilë, neve trejtu me dhe qeveri e thamë. Ne me batanie furnizomi 80%. Me 90%. Me stofra furnizomi 84%. Ku do vemi? Ne normat i kemi të saktuar, neve... Veç kësaj pastaj, për cilësin e doko që o këtë në verë, që është veshja më masive e ushtërisë, doko është me cilësi shumë doko. Në të fabrikën e leshit jenë përshkuar një repart për të rëduar ashtu sa fa speciale për ushtërisë. Doko është shumë i doko. Në të vërëtjen. Shumë o di, për ishte dhe në ka 2 vjetë kjo. Nevojat e ushtërisë, njësisë brëndshme, me materiale, propozo, vurnë, në vendim edhe shkom të ejtë. Nuk duhet të gëna kemi kështu. Në këtë periudhë në Shqipëri nisë një fazë e re ku përballë vështirësive apo krizës që mund të vinte, masa që u morën ishin shtrënguese. Qytet, ty fiqim të asaj pëse zbehet. E ka
ndërtimi. E ka kush e ka, nuk e di. Po, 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 jo, jo, dakord. Ajo e reja që ishte bën. Po, mund të bëjmë me inkapacitet të fit. Pse s'bën? Përveç asaj që ndodhte me planifikimin buxhetor dhe me shkurtimin e shpenzimeve, propaganda kohës i kushtoi rëndësi të veçantë dhe përhapjes në masë të mesazhit rreth nevojës për të kursyer. Në këtë periudhë vendi nisë të diversifikoj marrëdhëniet ekonomike me vendet e tjera. Prioritet ju dha marrëdhënieve me vendet fqinje. Shqipëria dhe Jugosllavia rinisën bashkëpunimin kryesisht ekonomik. Nga ana tjetër, Shqipëria kishte bashkëpunim ekonomik me Greqinë, Turqinë, Italinë e madje dhe me Austri. Po ashtu rritjet e shkëmbimeve në këtë periudhë Shqipëria një edhe me vendet e Knerit, por jo me Bashkimin Sovjetik. Vendi ynë sot ka marrëveshje tregtare me 50 vende e 100 firma rajonet botës. Shqipëria e varfër importonte dikur edhe gozhdën. Sot eksporton energji elektrike, minerale, tekstile. Për eksportin e kromit zë vendin e tretë në botë. Nga vitet 80 deri në vitet 90, amortizimi të teknologjisë dhe pamundësisë për investime dhe izolimit e vendit i shton dhe disa faktorë të jashtëm që thellojnë dhe më tej krizën e vendit në ato vite. Një faktor rënduesi më tej ishim i krizës ekonomike, ishte dhe thasira zgjatur që prodhoi vazhdimisht probleme me prodhimin e dritit. Kjo bëri që vendi të kishte probleme për furnizimin me bukë. Një pjesë e madhe e popullatës në Shqipëri u shej me bukë misri dhe vetëm një pjesë e vogël mund të siguronte bukë grurje. Në listën e gjatë të ndikimeve ndikim negativ patën dhe ato që njihen si krizat e naftës të viteve 70. Këto pasojë arritën më tej barrën në ekonominë shqiptare, e cila po vuante edhe nga dështimi i modelit ekonomik, por edhe nga ideologjia frenuese për të ndërmarrë hapa energjik reformues dhe riorientues. Por si ndikuan këto kriza në ekonominë shqiptare? Kë analizohet në librin Ekonomia Shqipërisë në rrjetet e historisë së shekullit të 20, me autor profesorin e njohur të ekonomisë Hasan Banja. Në studimin e tij profesor Banja evidenton se në përkesimin e situatës ekonomike të Shqipërisë në vitet 80, ndikim të madh ka pasur dhe konjunktura ndërkombëtare dhe jo vetëm zhvillimet e brendshme. Sipas profesorit të njohur, ndikimi u shpreh me rënjen e çmimeve të lëndëve të para që dëmtonin ngjeshëm interesat ekonomike e financiare të vendeve në zhvillim. Në fillim të viteve 70, këto kriza sollën si pasojë edhe rënjen e çmimeve të eksporteve të vendeve më pak të zhvilluara ose në zhvillim. Një dukuri e tillë dëmshme preku dhe eksportet shqiptare. E sigurt mos mjaftonte kjo dhe prodhimi i vendas i naftës në fillimin e viteve 80, njohu një rënje të fortë duke u përgjysmuar nga 2.5 milion tonë në vit në më pak se 1 milion tonë në vit. Në këtë periudhë vendi përballej me mosrealizimet e planeve ekonomike, me prapambetjen e bujqësisë dhe me mangësitë ndjeshme në naftë, energji elektrike, si dhe me rënjën e fortë të eksporteve dhe me përkesimin e ndjeshëm të kushteve të kombimit në tregtinë e jashtme, duke pasur si pasojë të mëtejshme përkesimin e fortë të bilancit tregtar dhe bilancit valutor të vendit. Sipas profesor Hasan Banjës, nga thatësira e të zgjatur dëmët e shkaktuara në bujqësi, llogaritë ishin në rreth 1 miliard lekë në vit, ndërsa humbjet e drejtpërdrejta në energjetik llogaritë ishin në 60 milion dollar, duke shtuar dhe pasojat e tërthorta, arrinin në 80 deri në 90 milion dollar. Situata vështirë ekonomike bën që në vend në vitet 80 të rritet kriminaliteti. Për herë të parë do të sillim një raport të organeve të drejtësisë ku evidentohet se organet e tregtisë së Shqipërisë kishin rritjen më të lartë të kriminalitetit në vend. Çfarë të vërtetë do thuash ti, Pandev? Po ja i nderuar gjykatës. Ky më sill të mall të tepërt që e siguronte direkt nga ferma, po? Ndërsa unë e shisja. Parat pastaj ne i ndani për gjysmë. Vështirësitë ekonomike që po kalonte Shqipëria kishin bërë që në vend të rritej kriminaliteti. Në vitin 1986, Prokuria e Përgjithshme harton një studim për shpërdorimin e detyrës me pasoja ekonomike. Edhe pse raporti mban firmën e kryeprokurorit Rapi Mino, studimi është shkruar bashkërisht nga gjykata e lartë, prokuroria dhe hetuesia. Ajo që bie në sy është se 39% e veprave penale të krimit ekonomik e kryenin gratë. Nevojat e mëdha, sidomos për ushqime, kishin bërë që të kishte abuzime të shumta, sidomos në sektorin e tregtisë.
Gjykata e lartë, Prokuroria e përgjithshme dhe Hetuesia e përgjithshme përgatiten bashkërisht këtë studim për t'u përgjigjur detyrave që shtroi plenumi i 9 i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë dhe me qëllim që të njihet shtrirja e këtij lloj krimi, cilësia e luftës parandaluese, politika e procedimit dhe dënimit si dhe problemet juridike që dalin në zbatim të nenit. 106 të kodit penal e të udhëzimit përkatës të gjykatës së lartë. Duke u bazuar në të dhënat statistikore, në çështjet e shqyrtuara në shkallë të dytë dhe në analizat e bëra nga organet tona në rrethe, nxirren këto përfundime. 1. Për shtrirjen dhe dinamikën e krimit të shpërdorimit të detyrës me pasoja ekonomike. Për këtë lloj krimi gjatë 6 mujorit të parë të vitit 1985, organet e hetuesisë kanë filluar 340 çështje me 304 të pandehur, 39% të cilave janë gra. Grat janë implikuar në këtë krim më shumë se në çdo vepër penale tjetër. Dhe në Durrës, Tiranë, Korçë, Mat, Pogradec e Kolonjë zën përqindjen më të lartë të pandehurit burra. 30% të pandehurve janë 18-26 vjeç e 18% mbi 40 vjeç. 54% janë me arsim deri 8 vjeçar. 42% kanë stazh pune jo më shumë se 5 vjet, kurse afro 9% e tyre janë antar të PPSH. Në matë mirë dite përmet, të pandehurit janë më shumë të moshës 18-26 vjeç. Kurse në Vlorë, Kukës, Dibër, Mat, Gramsh, Pogradec, Përmete, Skrapar, shumica janë me stazh pune 9-5 vjet. Më shumë çështje për këtë lloj krimi kanë në rrethet: Elbasan, Tiranë, Korçë, Durrës e Vlorë. Më pak në rrethet Tepelen, Kolonjë, Pogradec e Skrapar. Çështjet e filluara nga hetuesia i referohen një dëmi material me vlefë të rreth 5 milion lekë. Në këtë tregues zëmpesh të veçantë sidomos rrethet Gjirokastër e Elbasan, me afro 1 milion lekë dëm secili. Pastaj rrethet Fier, Shkodër, Gramsh, Librazhd, Berat, Vlorë, Korçë, Tropoj, Lezhë, Sarandë e Puk. Por vlefta e dëmit që ka paksuar ekonomia socialiste nga veprimet ose mosmarrveshjet në kundërshtim me përmbushjen e detyrës është shumë e madhe se vlefta për të cilën janë filluar çështjet penale. Qindra raste mungesash apo dëmesh nën 2000 lekë nuk janë bërë objekti hetimit nga organet e hetuesisë. Shpesh herë edhe pse dëmi është mbi 2000 lekë, këto organe nuk kanë filluar çështjen penale për shkak të zbatimit të nenit 73 të kodit të procedurës penale ose për shkaqe të tjera. Nga ky lloj krimi është dëmtuar më shumë sektori i tregtisë dhe kooperativat bujqësore. Mbi gjysma e vleftës së dëmit ju përket këtyre dy sektorve në Lushnje, Pogradec, Përmet, Skrapar, Berat, Elbasan, Kolonjë, Korçë, Kruj. Sektorët e tjerë, si industria, ndërtimi, komunikacioni, komunalia e tjerë, kanë më pak dëme materiale. Vetë se një gjë e tillë nuk pasqyron të vërtetën, por është pasojë e mos zbulimit ose mos kallëzimit të tyre për ndjekje penale. Për shembull, në minierën e kromit Bulqiz, ka qëndrime tepër neglizhente ndaj makinerive e pajisjeve të rëndësishme, por këto nuk denoncohen. Në krahasim me periudhën korresponduese të vitit të kaluar, gjatë 6 mujorit të parë të vitit 1985, është shënuar paksimi këtij lloj kriminaliteti vetëm në rrethet Durrës, Kruj, Dibër, Vlorë, Librazhd, Sarandë, Puk, Gramsh e Gjetë kështë shënuar rritje. Shumica e të pandehurve janë shitës, magazinier dhe arktar, administrativo-ekonomik, kurse një pakic janë kuadro të sektorit ose punëtor. Ndodhë kështu edhe nga që kallëzimet në hetuesi janë bërë përgjithsisht për shitësit, magazinierët e arktarët. Mungesat materiale të cilve zbulohen dhe evidentohen me lehtësi. Organet tona të zbulimit dhe hetimit duhet të përqendrohen më shumë për zbulimin dhe ndjekjen e shpërdorimeve me pasoja ekonomike nga personeli drejtues administrativ, inxhiniero-teknik dhe ekonomik, sidomos edhe në sektor të tillë si ndërtimi, transporti, industria, minierat, sektori komunal i energjetikës, naftë-gazit e të tjerë. Në këtë periudhë ekonomia shqiptare shfaqi shenjat e një krize totale. Mallrat e konsumit të gjerë filluan të mungonin në masë, duke kaluar në sistemin e tollonëve ushqimor për popullsinë. Eksportet do shënonin ulje, ndërsa kërkesat për importet e lëndës së parë do të vinin në rritje të vazhdueshme. Rezervat do të paksoheshin e prodhimi vendas, sidomos ai ushqimor, do shënonte ulje me ritme shqetësuese.
periuda 1981-1986 do të kishte një rritje ekonomike modeste që varionte nga 1 deri në 2%, e kriza thellë ekonomike e financiare që po kalonte vendi nuk i mundësonte sistemit të ekonomisë së komanduar asnjë mjet apo mundësi për ta frenuar. Në një kuptim të gjerë, megjithë këto tentativa për modifikimin e politikës ekonomike dhe lejimin e disa elementeve të ekonomisë kapitaliste, kjo do të ishte krizë e vetë sistemit socialist dhe përpasoj, nuk mund të zgjidhej pa ndryshuar atë. Një element identifikues i kësaj periudhe do të ishte synimi i realizimit të shifrave me çdo qëllim, çka do të reflektojte cilësia e të manipulimi i shifrave statistikore. Pavarësisht shifrave optimiste që duke se nuk reflektonin realitetin ekonomik, regjimi në fund të këtyre viteve do të pranonte se do të përballej me vështirësi të shumta. Ndërmarrje dhe mekanika amortizuar do të sillte papunësi si rrethoi rënjes së prodhimit. Edhe pse deklaroi se ishte rritur prodhimi industrial apo se u te kalua plani, sërish konstatoheshin se kishte mos realizimin e sektorin e nxjerrjes së naftës, prodhimit të qelicheve apo koncentratit të hekurit. Mangësi që kishin prodhuar këto mos realizime, llogaritëshin e vlerë disa miliona dollare si shkak. Gjykoheshin se ishin me karakter organizativ dhe jo rrjedhoje mos funksionimit të sistemit ekonomik të vendit. Ju njoftojmë se sot pushoi së rauri zemra e udhësit të dashur e të lavdishëm të partis dhe të popullit ton, shokut Enver Hoxha. Vdekja Enver Hoxhës në prill të vitit 1985 do të shënonte fillimin e fundit të një epoke. Varrimi i Hoxhës do të ishte një ngjarje e madhe në të cilën do të merrin pjesë njerëz nga gjithë vendi. Disa ditë pas varrimit të kreut të regjimit komunist që kishte drejtuar për rreth 40 vite vendin, do zgjidhej pasuesi. Sikur se pritej, zëvendësues do të ishte Ramin Zalia. Na ka bon erdhë madhe partia, na ka ardhë Rami Zalia. Me ardhin e Rami Zalis në pushtet, situata jo vetëm që nuk ndryshoi, por ai deklaroi se do të vijonte në rrugën e mëparshme të zhvillimit ekonomik. Reformat të ndërmarra në këtë kohë do të konsideroheshin më shumë si reforma që tentuan të korrigjojnë disa gabime të së shkuarës në aspektin ekonomik, por që nuk do të jepnin në efekt për faktin se i dështuar do të ishte sistemi ekonomik, e jo domosdoshmërisht mënyra se si po menaxhoi ai. Ramiz Alia do të vinte me kryet e shtetit shqiptar në një kohë kur Shqipëria, ashtu si në vendet e Bashkimit Sovjetik, ishte zhytur në një krizë të thellë. Por ndryshe nga vendet e Bashkimit Sovjetik ku nisën reforma si glasnost apo perestrojka, Shqipëria do qëndronte indiferente duke konsideruar vështirësitë e krizës ekonomike si diçka të brendshme dhe jo si problematik apo mos funksionim të sistemit ekonomik. Shoqëria shqiptare ndodhi në varfëri të plotë, gjithnjë më shumë po ndjej kriza ushqimeve, tellimi i papunësisë e degradimi i sistemit në tërësi. Në ndrejtimin e tij u bën përpjekje të ngadalta për ndryshimin apo përmirësimin e situatës politike dhe ekonomike të vendit. Më së shumti, masat e kësaj periudhe kishin të bënin me të drejtat e njeriu. Në kushtet e qëndrimit publik për vijimsinë e trashëgimisë politike në fushën ekonomike do të zbatoheshin tre parime. Zbatimi i kushtetutës së 76-s, që ndalonte çdo kredi ndim nga jashtë, vijimi i planifikimit ekonomik duke u bazuar në burimet e brendshme, si dhe balancimi eksporteve me importin që kanë nënkuptonte më pak produkte për popullatën për shkak se dhe prodhimi ishte i ulët. Rënja e standardit e jetesës u bë dhe më e dukshme nga mungesa reformave dhe masave konkrete për parandalimin e krizës ekonomike. Mungesa reflektimi si dhe mos pranimi i krizës reale të vendit pati si pasoj vazhdimin e politikave ekonomike të industrializimit të sforcuar, duke quar në thellimin e problematikave të sektorve të ndryshëm të ekonomisë shqiptare. Ndryshe nga sa ndodhte me popullatën, regjimi në këtë periudhë nuk pranoi të ndërmerrte masë radikale, por vetëm ndryshime pjesore që më së shumti zgjidhin problematikat e vogla, por jo problematikën kryesore, mos funksionimin e sistemit. Kryesisht gjatë viteve 1988-89 do të ndërmerreshin disa masa për nxjerrjen e vendit nga kriza. Në listën e masave ishin decentralizimi i pjesëshëm i planifikimit, duke zgjeruar sferën e vendimarrjes nga ana drejtorëve dhe administratorëve të fabrikave. Po ashtu fshatarët u lejuan të mbanin në oborrin privat bakti të imta dhe shpend, si edhe prodhime që nxirrnin nga oborri i tyre. Mbi prodhimi i fshatarëve do dorëzohej me ato të kooperativave duke u shitur në shtet. Një masë tjetër ishte nxitja punëtorëve nëpërmjet stimujve material. Të gjitha masat synonin të modifikonin dhe përmirësonin sistemin, dhe as nuk diskutoi mundësia që sistemi të braktisë apo të ndryshojë tërësisht. Të ashtu quajturat reforma që ndërmorën rezultuan sipërfaqësore, ndërsa konservatorizmi dhe burokracia vlerëson sot si ishin pengesa kryesore për zvarritjen dhe mosrealizimin e tyre.
Si rezultat, gjendja ekonomike dhe financiare viteve 88-89 ishte shumë e keqe dhe kapërcimi i krizës mund të realizoj vetëm me ndihmë nga jashtë. Por edhe ndihmat nga jashtë për Shqipërinë kushtëzoheshin mbi të gjitha nga ndryshime drastike të sistemit politik dhe ekonomik. Për mirësimi i imazhit të vendit kërkonte ndryshime të thella për përfitimin e këtyre ndihmave. Në sesionin e 7 të Kuvendit Popullor gjatë datës 7 dhe 8 maj 1990, u miratua raporti për përsosjen e mekanizmit ekonomik të prezantuar nga kryeministri Adil Qarqani. Sërish reformat ekonomike do të ishin sipërfaqësore dhe të tentonin më shumë që të siguronin autonominë dhe vetfinancimin e ndërmarrjeve shtetërore. Kriza ekonomike dhe mosgjidhja e saj çon vendin drejt ndryshimeve të shumëqëndshme. Me gjithë veprimet e ndërmarra nga partia në pushtet, gjendja ishte tepër e rënduar që do të sillte rritjen e pakënaqësisë popullore. Vendi nisi të përfshihej nga një valë gjatë trazirash dhe demonstrata qytetare, duke bërë që brenda një kohë të shkurtër të rrëzojë nga pushteti Partia e Punës së Shqipërisë, i duke shënuar kështu mbylljen e një cikli të ekonomisë ku gjithçka bëhej me plan.